Javën e ardhshme me mazhurancë do të votojë në parlament për të dytën herë ligjin për ndërtimin e teatrit të ri kombëtar. Dekreti presidencial fillimisht do të kalojë në komisionin për veprimtaritë prodhuese. Kryetari i tij, Eduard Shalsi, ka sqaruar se vetëm një vërejtje do të pranohet. Mos të jetë tashmë një subjekt, por të kemi një ftesë apo le ta themi thirrje të hapur për cilin do subjekt të interesuar për ta zhvilluar si projekt. Por vullneti i mazhurancës për të hapur garë për teatrin nuk ndryshon asgjë në qëndrimin e opozitës, e cila qëndron kundër prishjes së tij e kundër ndërtimit të kullave. Partia Demokratike denoncon gjithë cirkun e Edi Ramës, denoncon talljen që Edi Rama po bën me qytetarët për gjoja amendimin e një ligje për të hapur një garë për t'ia dhënë përsëri kompanisë me të cilën ai ka bërë pazaret, me kompaninë Fuzha. Mazhuranca e ka votat për të miratuar ligjin ashtu si dhe dy muaj më parë. Presidenti nuk ka më asnjë të drejtë të shprehet për këtë çështje. Por betejë e opozitës nga ana tjetër nuk do të mbyllet në parlament. Juristët e Partisë Demokratike tashmë e kanë bërë gati ankimimin e në momentin që gjykata kushtetuese do të plotësohet, do t'i drejtohen për të goditur këtë nismë.